Në mesin ton kemi përfaqësuese dhe përfaqësues të institucioneve, personalitetet të rëndësishme, por unë çdo herë, sa herë shoh, e identifikoj me një model të nënës sonë shqiptare. Nëna jonë, gruaja jonë shqiptare është një shembull i papërsëritshëm në botë. Ato ruajtën pragun e shtëpisë, nderin e familjes, i rritën, i kulturuan fëmijët dhe me veprimtarinë e tyre, me veprat e tyre, me dëbëmat e tyre, lartësuan akoma më tepër gjakun e dëshmorëve. E tillë është një zonjë e jashtëzakonshme, e cila e ka mbajtur gjallë frymën e komandant Katanës, zotit Agim Ramadani, i cili edhe sot është i gjallë dhe në mesin tonë. Të gjitha këto duartrokitje i takojnë komandantit, herojit tonë të kombit dhe gjitha tyre komandantëve, ushtarëve, luftëtarëve, të cilët e përcollën amanetin e Imzot Pjetër Bogdanit dhe bën gjithçka për Shqipërinë, për Kosovën e për Shqiptarinë. Zonja Shukrije Ramadani sonte është në cilësinë e përfaqësueses së ambasadës së Kosovës pikërisht në Bern. Pra, përtej një gruaje nëne të jashtëzakonshme, ajo është një intelektuale par excellence, e kalibrit të lartë. Prandaj me shumë duartrokitje do doja ta ftoj që të ngjitet në skenë. Të nderuar përfaqësues të Misionit Katolik Shqiptar në Lucern, të nderuar përfaqësues të shoqatës humanitare Nana Terezë, të nderuar mysafir që kemi enkas zonja Eleni Kocaqi, që pas asaj historie nuk di si të themi çka kemi bërë ne për Shqipërinë, ç'po bëjmë ne për Kosovën. Është e dhenshme sa kanë bërë të parët tanë dhe sa po bëjmë ne, është një dallim i çmendur, vetëm ta mendojmë. I dashuri, djali heroj ton, Sali Qekajt, Hysenin e kem këtu, dhe jam shumë e lumtur që jam ulur afër tij. I nderuari historiani jon, të zëri i bukur i lirisë në Sreplana, më vjen mirë që e këtu, posaçërisht. I nderuari atë Nue Kajtazi, më je mirë, posaçërisht që jeti në mesin tonë. Të dashur bashkëdhetar, miq, dashamir të kulturës shqiptare, dhe ju që keni ardhur edhe nga viset tjera përpo Zvicrës, që jeni këtu sot me ne. Më lejoni që në emër të ambasadës së Republikës së Kosovës në Zvicër, të ju përshëndes përzemërsisht dhe t'ju falenderoj për këtë mbrëmje të mrekullueshme kulturore, që mbahet në kuadër të programit Gjurmëve të Rrënjëve tona, kushtuar 400 vjetorit të lindjes së Imzot Pjetër Bogdanit, një prej figurave më të ndritura të historisë sonë kombëtare dhe kulturore. Imzot Pjetër Bogdani nuk ishte vetëm një klerik e udhëheqës shpirtëror, ai ishte një dietar, humanist dhe adetar që me veprën e tij qeta e profetëve, të cilët ne si të rinj e kemi adhuruar, ne që kemi dashur letërsinë, e shoh dhe Havën këto, e di që ka adhuruar edhe Havën. I dha gjuhës shqipe dinjitet të një gjuhë, dinjitet të mendimit, të zgjeturisë dhe të besimit. Ai takon brezit të atyre burrave të mëdhenj, që i dhanë formë identitetit ton kombëtar, shumë kohë përpara se të lindte vetë ideja e kombit dhe ideja e shtetit. Në jetën dhe veprën e Pjetër Bogdanit përfshihen 3 shtylla që ende sot janë themeli i ekzistencës sonë kombëtare: besimi, dija dhe dashuria për atë dheun. Ai kuptoi më herët se askush tjetër se një kom që nuk kultivon gjuhën, kulturën dhe besimin e vet, rrezikon të humbas rrënjët. Të nderuar të pranishëm, kujtimi për Pjetër Bogdanin është kujtimi një periudhe të ndritur të rezistencës shpirtërore e kulturore shqiptare,
Në këtë përvjetor të shënuar, ne nuk kujtojmë vetëm një figurë historike, por zgjidhjojmë një ndërgjegje tonë, një detyrim për të vazhduar misionin e tij, ruajtjen dhe zhvillimin dhe përhapjen e kulturës shqiptare, kudo ku jetojmë. Në emër të Ambasadës së Republikës së Kosovës shpreh minjoj të thellë për organizatorët, Misionin Katolik Shqiptar në Lucern dhe shoqatën humanitare Nëna Terezë që me përkushtim po mbajnë gjallë kujtesën dhe historinë dhe shpirtin e bashkësisë sonë shqiptare këtu në Zvicër. Le të jetë kjo një mbrëmje, një homazh për të kaluarën tonë, një frymëzim për të tashmen dhe një rrëfyes për brezat që vijnë. Andaj, më lejoni që në fund të përshëndes një mikë që e kam shumë për zemër, që në asnjë tubim tonin, kur s'ka thënë jo, dhe nëse ka qenë në zanë. Kjo është zonja Ermira Zyraki Alerfort, që çdo herë ka qenë pranesh në çdo tupim dhe kur s'ka kërkuar asgjë për post shpirtit tonë. Faleminderit Ermira. Faleminderit juve që patët kohën dhe dëshirën të më dëgjoni. Shpresoj që të kalojmë bashkërisht një mbrëmje të mrekullueshme ashtu siç filloi deri më tani, të mbushur plot emocion dhe njohuri të reja mbi shqiptarët, që po deshka të quhen Maqedonë, pse s'na i ka në fort Eleni. Faleminderit shumë.